është magjistre e shkencave sociale. Po. Kështu që është gjithmonë knatësi. Pra të kemi ftuar. Pra të kemi ftuar. Gjithmonë knatësi me pas në studio njerëz të tillë. Me neve sot është Florina Ametaj, mirëserdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Mirëserdhe Florina. Faleminderit. Nga Slovenia në Kosovë, si ndihesh kur e bën këtë rrugëtim, qoftë edhe për 2 ditë? Gjithmonë vi me shumë knatësi, kështu që edhe në rast që vi për 2 ditë është një gëzim për mua që vin në Kosovë. Ne padyshim flasim sot për rrugën profesionale tuaj, në mënyrë që t'i frymëzojmë të tjerët, sepse këto rrugë që ne ndjekim t'i bëjmë, do njëherë nuk janë edhe qashtë të leta. Kanë vështërsit të tyre, të cilat edhe ju dhe të gjithë të tjerët, të cilat logaritën e me suksese i keni kaluar. Sot një magjistre e shkencave sociale, çfarë do të thotë kjo për ty në një universitet në shtetin ku ju punoni, veproni pra në Sloveni? Ashtu, po. Unë gjithmonë edhe si fëmi, gjithmonë e kom ditë që dëshira ime me punu është gjithmonë me njerës, me një ndim për ata që kaj nevoj për ndim. Për atë arsye dhe pas gjimnazit e kom ditë që do të him studime ose për psikologji, ose për social worker, dhe më thonë, për shkenca sociale. Po pasi e mbarova diplomimin e shkencave sociale, u regjistrova dhe në master, për me fitue aq ma shumë diuri edhe me fushën e familjarve. Shkaku që unë e kom krye magistraturën me punë me familje. Po prop nuk u ngjiva me këtë, për atë arsye u regjistrova tash edhe në studime master për psikosocial terapi, sepse më ndoke që është ajo që ka mundëmi më afrue familjarve, se aty është thembulli, dhe më thonë, kretja fillon nga familja. Sa ti do të arritë, qka do të bëhësh, është prej fëmirisë, dhe më thonë, nga rrethonat e familjes. Pra të arsye më doket shumë e rëndësi që të mirëm njëherë me familje, pastaj me fëmi, edhe pastaj vetëm me këtë mundësh me arrita qëllimin. Po, nëse flasim për fëmirin e Florinës, si ishtë ajo? Sepse ne kur e mendojmë një vajzë, magjistër, e shkencave sociale, po të regon që ke qenë e vendosur, qysë si fëmi, se qka të të bësh kur të rritesh, ndo njerë mendojmë se a njëri e ka pas më një farë formë rrugën e shtruar drejtë suksesit. Po, si ishte për ty, Florina? Në fakt, besoj bashkë ky rrugëtimi im nga fëmijëria që nuk ka qenë i lehtë, më ka bë, më ka kriju me një person ashtu siç e jam sot. Shkaku që në fëmijërinë time jam ballafaquar me sfida ndryshme, të vështira dhe aty jam duke më kanë gjithmonë luftetare për me arrit diçka. Kështu që jam mësuar nga fëmijëria që duhemi me luftu me arrit diçka. Edhe pse ndoshta rrëzohemi disa herë, duhemi më ditë më zhgjum mbrapa. Për atë arsye, ajo më ka kriju sot, ajo që jam, dhe më thonë, nga çdo gjë negative që më ka ndollë njetë, ku jam mundu e me marrë vetëm atë pozitive. Dhe më thonë, oke, më ka ndollë kjo, qka tash me këtë? Dhe më thonë, ashtu e situata, qka mundë me marrë prej kësaj pozitive për me mujtë me kalue dhe edhe me më japë mësime edhe dikuj tjetër nga kjo. Kështu që kjo është motivi im ma i modhi, pëse jo ma jo. Kur themi që u rëzuam, njerëzit duan din se si e te i kalova atë problem që mund të kesh pasur qoftë në rini, qoftë në rrugën, se përdo kurit e me problemet janë akoma më të mdha ndo njëherë, se sa kur jemi fëmi, që ka ndodhi me Florinën, si arriti ti te i kaloj të lashët që i dolën rrugës? Ashtu unë e thamë që me qëfar problemi, me qëfar sfide që bëlla faqohet dikush, për ato në është atë moment ajo ma e fështirja, sepse është ajo problemi tina. Më thonë, ajo sfida e tina. Për atë arsye, çdo problem, kur zduhemi me bot vogël, për atë persona është në atë moment e problemi ma e madhë. Kështu që në fëmirin do shta mi krasu tash, janë kanë disa që nuk janë aqë të më dhoja, po për në atë moment, për një fëmi, janë kanë shumë të mbaja. Kështu që gjithmonë, kur nuk duhemi mi ahek vlerë një problemit, edhe në rrasë në qëtë se i ndollë fëmijës tonë, mi thanë, hajtë se fëmijë e ti, që shë kena, ndoshta në herë shprehinë si prindë, hajtë se kjo sos është gjë. Po, për ato në atë moment, ajo, diqka ma e madhe që ka pindole, duhemi mi kushtu rëndësi çdo problemit, edhe pale sa i vogël më dokë. Dhe ju aktualisht merëni me problemet ndryshme, me problemet që shpesherë ne
reagojmë që po i ndodhin posaçërisht grave. Ju merreni pra edhe me viktimat e dhunës. Çka të mëson nga këto raste dhe cilat janë ato këshillat, të cilat edhe në aspektin profesional tuajin duhet i ndajmë personave të cilët janë viktimë e dhunës e që më së shpeshti po atakohen të jenë gratë? Po, ashtu, gjëra e parë që ka duhemi me ditë që kur nuk guxojna mi paragjiku. Kjo është një problem që e shoh shumë herë në shoqëri, thonë, pse kjo po duron kështu, pse kjo pe le vetën mund në nëshmu, ose qysh po mund me përjetu dhunë. Dhe thonë, kur nuk duhemi mi paragjikue. Edhe kjo edhe na si punëtor që miremi, dhe me thonë, me viktima, nuk guxojna mi paragjikue, sepse si kush e ka historinë e vete, duhemi mi u besue. Edhe që ka shumë e rëndësi, është që, si thosh edhe ma herët, duhemi mi u dhonë kurajo, duhemi mi u dhonë guxim, sepse dikush që ndoshta prej femiris, këtë e shohën e si shumë problem, sepse shumicën e kohës dhe në Kosovë e këmbrejt, flitet për dhunë familje, ama dhunë ndaj grave. Po ku janë fëmija? Pse asë kush nuk flet për dhunën ndaj fëmive? Sepse na si fëmit pimsojmë, dhe me thonë, kur shtrojmë na dhunë ndaj fëmijës, thojna, për shemëll, hajtë kjo është loj edukate. Gabim, dhe më thonë, na prej fëmiris, fëmitën tonë pimsojmë që ata duhen me jetu me një dhunë, që është kjo një gjënë normalje. Pastaj, ndoshta një vajzë tonë, pe edukojmë mënyrë që dhuna është e pranushme. Ajo kur rritët, ndoshta martohet, thotë, okej, edhe në shpim kanë re, ndoshta, okej. Dhe më thonë, kena një mentalitet ëndë, se në Slovenia është dhuna edhe ndaj fëmive absolut e parandalume. Dhe më thonë, janë ato me liqë që nuk... Edhe të këne janë? Amo, shumë herë, se une punoj edhe si ndërmjetësuse, ndërkulturore, edhe shkojna për shkolla, ku duhe me përkëthy, shumë herë në ndollë, për shemëll, ma bojnë në i gruje, hajtë se ka me ponë shpisa të shkoj. Dhe më thonë, është një loj që ndë e kena atonë, mi eduku fëmijën me dhunë. Edhe shumë japa pele dhe për atë arsye, na në shoqatë miremi edhe me, jo vetëm me integrim të grave, jo vetëm me mësim gjuhe, po pa tjetër edhe me mësime për një liqë, për një mësim jo formal, dhe më thonë, mi u afru këto gjërat, ndoshta, sepse, si thosh ma herat, ato ndoshta janë rritë me tjetër kulturë, po duhemi me ditë me kalu e me jetu me kohën. Edhe një gjëtë që ka ju thamë gjithmonë, edhe ju baj apel fëmive. Për shemëll, unë e kam vajzën 3 vjeqare, ndollë që ndoshta babin e vetë që atë moment nuk donë me përqafu. Absolut kur nuk eshti me zorë, duhesh. Sepse me këtë gjë, kur ti thojna, duhesh me përqaf gjagjin, duhesh me përqaf mamin, babin, ku duhesh, të ashtë, aja aty, dhe me thonë, na pëmësojna që të gudona jo me thonë për vetën jo. Dhe na si fëmi duhemi mi mëso që në ras, në qatë moment, ase që nuk i pëlqen, me përqaf dikë të respektohet kjo gjë. Sepse vetëm ashtu mundemi me kryjue një person të fort, të fuqishëm, që din me thonë, jo, kjo nuk me pëlqen. Edhe ajo është edhe thembulli për shembull shoqatës tonë që kena dëshirë t'i edukojmë, t'ju japim kësi lloj këshilla. Kur dëgjon histori të ndryshme të cilat vijnë qoftë në Sloveni, nga shqiptarët në Sloveni, nga qytetarët, nacionalitetet të tjera të cilat atje janë, si e gjenë kulturën tonë, sepse nga e qka po thua në një farë formë dhe që një shpesh e themi është që kultura është një nga qështjet që neve po na qënë drejtë të rrugve, si të fakti si i rrisim fëmijët, si i themi atyre si tjetojnë. Kjo është një gjithë që duhet mu pranue dhe më kuptue. Dhe më thonë edhe dikush që vjen me një rreth tri, unë e gjithë mund thamë mëse lini kulturën, më thonë, kultura është ajo që ka neve nga prezentohen, po të mësohëmi mi respektu edhe kulturat e tjera. Dhe më thonë, që se vina na me një midis tri, nuk mundemi na me bo gjeste ndoshta që ka janë të pranushme në shtetin tonë, e në Slovenin ndoshta nuk janë. Mos të harojmë kulturën tonë, mos të harojmë tradita tona, të mësojmë fëmit për shdo
gjë kulturore, tradite, po të mësohemi edhe të respektojmë, të pranojmë edhe traditat edhe kulturën e ndryshme. Sepse na mundohemi, dhe më thonë, une personalisht punoj edhe me institucione slovene, sepse edhe sloven të mësojmë, mi pranue. Dhe më thonë se ka raste që ndoshta edhe në përshkolla para gjykojnë ai fëmijë pse ndoshta diçka nuk ka e pranueshme për ata, po për ne është. E aty vi une ju tregoj që kjo është kultura jone, kështu duhemi na mu paraqit. Edhe i mësojnë në dy anë, sepse edhe integrimi është një proces, edhe pranimi dy kulturave, edhe si më thonë, ja japin dorën njani tjetrit. Edhe ashtu mundemi na mu integru, kur ta pranojmë tjetrën e respektojmë tjetrën, po prop nuk e hupim atë nga vimni. Mira nga ajo që vim, të ruajmë ato ndoshta me fanatizëm, por gjëra si që janë dhuna dhe gjëra tjera nuk duhet me toleru as pak, edhe mësë me arsëtu, më thone kemi kulturë. Po, të mos jetë pjesë e kulturës tonë, ato që nuk na duan. Po, desha të pysë për shëqatën Liria. Okej, së ndeshta pytje ma relaksuse me do, po pashtë... Edhe një, pëse kjo Liria vështirë? Jo, nuk është vështirë për Flurinën. Liria kulturore artistike për shqiptarët, e? Po, në ndeshta me pytë për ditët e Flurinës në Kosovë. Tash. Që besoj pak del prej punës. Po, po vjen Kosovë duke Flurina dhe për punë, kështu që të të nga të regoj pas pak. Shëqata Liria në Velenje. Po. Ju e drejtoni atë shoqatë, kryesisht frymon Shqip, sepse shqiptarët atje janë të shumt, si po gjindeni, cilat janë aktivitetet? Po, fillimisht duhet të tregoj që une nga viti 2016, kum punu në Universitetin Popullor në Celje. Aty u patëm marrë me një projekt, aktivizimi grave shqipfolse në Sloveni. Edhe prej atë hershit ja kanë fillu mu më ardi sa ideja se... edhe kur këm po, dhe më thonë, ato gratë ndoshta, që ka kaj nevoj, me qërë sfida balafaqohen, është shtirë kur të aloj një dis, një rreth, e vinë me një rreth ku nuk e din ashtë gjuën, ashtë nuk e din ashtë gjën, në fakt, në atë një disineri. Edhe aty, pastaj na kryuam shoqatën. Shoqata jona aktive maks 2 vite, amo për 2 vite mundëm me thonë me shumë krenari që kena arritë shumë suksese, dhe me thonë, është njëra nga shoqatat më aktive në Sloveni, shkaku që nuk mirëm i vëtëm me kulturë, me të shka është shoqata kulturore, është e kryume, po ma shumë me mësime, dhe me thonë ma shumë me arsim. Mirëm edhe me fëmi, atyve ju mundësojmë kurse gjuhës slovene, pa tjetër, sepse hapi parë është për mu integru gjuha. Pastaj mësë me haru edhe gjuhë mamtare, e kena kryu edhe një loj aktiviteti ku ledzojnë libra shqip, shoqërohen me fëmi shqiptar, për mendi vetën prapë që janë të pranushëm aty edhe kena një rreth, ku ndihemi prapë sigurt, sepse ata fëmi kur vinë me një rreth tri, edhe shkojnë me një shkollë kur nuk e njohin asë kënd, nuk e din gjuhën, balafaqohen me sfida ndryshme, për atë arsye, është qëllimi jonë të kaj një vend ku mundën mu shëqru prapë me shqiptare dhe endin prapë gjuën e vetë. Dhe më thonë edhe gjuën angleze, e kena profesoreshën nga Kosova, që ju jebë mësim. Po, pikrish ma shumë të mirëm me gra shqiptare, me shqipfolse, në fakt. Ma to mirëm në aspekt që gjuha është, si thoshe edhe ma herët, hapi parë, po, e kena kuptu që nuk kam javë vëtëm gjuha. O shumë e rëndësi me pas edhe arsim jo formal. Në fakt, bashkë kena përfundu para disa ditve një punturi. Këtë kena kryu une me antarët e shoqatave, jena bashkue, dhe më thonë, ekspertat fushat ndryshme, si magjistre, shkencave sociale, motër medicinale, infirmere, pastaj nga policia slovene nuk kanë bashkan gjitë, dhe më thonë, kjo është një arritje shumë e madhe, sepse nuk kam ja vëtëm shqiptarë me punu, me shqiptarë, po edhe një bashkan gjitje e slovenve, pastaj nga shkencat sociale në ka ardhë personi që ju ka dhane dhe ligjirata në lidhje me dhunë në familje, lidhje me dhunë bashkëmoshëtarve. Pastaj kena pas edhe
dhe më thonë, si mu integru e ka nërë prej universitetit, me dhonë ligjerata, si mu përgadit për teste, qësh janë këto proceset, sepse kur vish me një vend huj, duhësht i me hinë në nivele ndryshme testave, dhe më thonë, mju afru edhe këto gjëra. Edhe kena kryu një punturi shumë cukseshme, kena kryu me, kju kanë një projekt pilot, shka ku që e kena, kena pas dëshirë me përvu, si po reagon, po reagimet ka qenë aqë i mirë që jena befasu edhe nanë, dhe më thonë, në kanë kontaktu gazeterit ndryshme të Slovenijës, edhe kure kena pas qëtash me 23-in ditën përmbyllëse, kanë nga ambasada e Kosovës, nga ambasada e Shqipëris, nga komuna e Velenës, dhe më thonë, nën kryetari, kjo është një, një tregus që jena të punu mirë. Ta ka një mobilizim atje, gjithë komunitetit, si Shqiptarë, si Sloven, si institucionet, janë bashkuar, në këtë... Në këtë event, po. Në këtë event. Po. Po. Satit, se ne, kur të vinë... Kur erë dhe kur të shka, se... Me njerë pytjen të abojmë kur erë dhe kur kime shku. Po, Florina, sa ka me qëndru në Kosovë? Florina sot njësët, kështu që si tak përfundojmë emisionin, vetëm valigjët i kom vetur, drejt për Sloveni. Kështu që vetëm për dy ditë kena ardhë. Këmarë me kolegën dhe me thënë edhe kjo nën kryetarja e shuqatëson, Valdona Gashi, ajo të bo dhe me thënë hullumtim për doktoratur me veteran të luftës, kështu që dy ditin e kanë aktive në këtë fush. Për pun pas këtë marka? Për pun, vetëm për pun. Tashun që për pun dhe e kanë darë një pjesë për këtë biset, që ishte shumë knaci që t'ju mirë presë një mjuve, edhe shumë gra e bura të zëtët, të zonjat të cilat rukëtojnë në për shumë vendet botës dhe në bëjnë krenarë, pëse jo, falimderit që ishe. Falimderit për mirë pitë, prikërtjen, kështu që besoj që edhe në herë tjere, falimderit shumë. Me Florinën, ne po e përmbyllim këtë edicion